Eles não é no Caraças. Uhum. Olha, mas lá para mim, já não é. Em Matéria, era. Não é minha para minha. Não tem que vai no teu não. Não tem que ir. Não, mas Costa, gjeta një e rëdenuja kodi gjithë. Kështë ka përgjë të kjallë. Kështë sërgrajë që. Do shte i remës për një i në kostu. Ja.